Ndërkohë, presidenca e Kosovës ka reaguar pas inspektimit fillestar të agjensisë civile të aeroportit në Maqedoninë e Veriut në lidhje me incidentin ku ishte e përfshirë edhe vetë presidentja Vjosa Osmani ditë më parë. Në një përgjigje për Klan Kosovën, presidenca ka thënë se në asnjë vend të botës kreu të shtetit nuk i kërkohet ta dorëzoj telefonin për skanim, e sipas tyre në shtetet e tjera nuk kontrollohet as bagazhi personal e as çanta personale. Tutje presidenca sa tha se Osmani nuk është kthyer në Kosovë nëpërmjet aeroportit të Shkupit, pasi sipas tyre ekipi i saj i sigurisë ka vlerësuar se nuk ekzistojnë kushtet bazike të sigurisë për një gjë të tillë. Ky reagim vjen pasi Agjencia e Aviacionit Civil në Maqedoninë e Veriut konstatoi se zyrtarët e aeroportit kanë reaguar mbas standardeve me sjelljen ndaj presidentes së Kosovës.